Sekretari Amerikan i Shtetit Antony Blinken ka zhvilluar të martën disa biseda të ndara telefonike me Kryeministrin e Kosovës Albin Kurti dhe Presidentin e Serbisë Vučić, ku në qëndër ka qënë dialogu Kosovë-Serbi. Në njoftimin e zyrës së Kurtit, është thënë se dy zyrtarët kanë diskutuar për nevojën e intensifikimit të procesit të dialogu drejt një marveshje ligjërisht të obligueshme me njohje reciproke në qëndër të saj. Edhe në njoftimin e presidencës së Serbisë, është thënë se në mesin e temave kyçe ka qënë ajo e Kosovës. Prandaj, është shprehur dëshira e administratës amerikane që të arrihet një zgjidhje sa më e shpejt që është e mundur. Ky është lajmi sa i takon telefonatës mes Kurtit dhe Blinken, teksa ndër të tjera do doja të përshëndesja dhe analistin Milaim Zeka, i cili na dëgjon në këto momente. Zeka, faleminderit. Veç telefonatës Blinken edhe Kurtit. Është interesante në fakt, Zeka, sa herë që kemi lidhje direkte së bashku, thua përshëndetje Tirana ose faleminderit Tirana. Nuk e di, e bën shpesh të gjë, ndoshta edhe pa vetë dije. Ndoshta nuk ndodhesh në këtë moment në Tiranë, ndodhesh në Prishtinë. Kjo është ideja. Prishtinë, po. Ah, okay, në rregull. Atëherë merr sens që ta kuptojnë edhe ata që na ndjekin, pra që je larg, është ideja. Kurti telefonat me Blinken. Duhet të flasim. Jam edhe shumë larg, jo. Okay, afër, po jo në Tiranë. Këtë dua të sqaroj. 300 kilometra. Nga që je shpesh në kryeqytet, prandaj edhe e bëra saktësova këtë gjë. Mirë, që të fokusohemi tek çështja. Kurti telefonat me Blinken, po ashtu edhe me Vučić për njohjen e Kosovës. Diçka që nuk besoj që është e re, sepse është thënë shpesh në takime zyrtare apo kudo e gjithë situata. Veç kësaj teme, do ndalemi bashkë në vijim edhe tek një fjalim për 60 minuta që pritet të mbajë kryeministri Rama në Këshillin e Europës, aty ku do të flasë për raportin e Dick Martit. Por fillimisht ndalemi tek telefonata e Kurtit me Blinken. Kush po e ndal në këto çaste dialogun? Cilën përgjegjësi faji ka Kurti dhe sa përgjegjësi faji ka Vučić në gjithë këtë panoramë? Tani në çoftë se flasim në pozitën e analistit, në bazë gjitha atyre të konë bra. Vučić është duke u konsideru nga Bashkimi Evropian dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës si një partner për të dhënë fond marrëveshjes përfundimtare në mes Kosovës dhe Serbisë, e që kjo marrëveshje pavarësisht demagogjisë nga ana e Albin Kurtit ose dëshirave tona, nuk do të përfundoj me asnjë njohje reciproke. Serbia nuk do ta njohë Kosovën si shtet të pavarur, të pan jo edhe 10 vite, por Kosova do futet në organizatën e Kombeve të Bashkuara dhe do të antarësohet në shumë organizata tjera ndërkombëtare, që në fakt do jemi një shtet dhe Serbia në heshtje. Punoj opinionin e brendshëm në Serbi, asem pas 10 viteve do të njohë pavarësinë e Kosovës. Në si shtet, nuk na nevojitet njohja nga ana e Serbisë, na nevojit heqje të gjitha pengesave që Serbia po i ban për Kosovën në antarësimin tonë në organizatat e ndryshme ndërkombëtare e para, dhe e dyta, ajo që është shumë më e fuqishme se sa çdo njohje nga ana e Serbisë ose nga ana e Kosovës, që të largohemi prej psikozës të luftës, prej ditë nesër ose pas nesër mund të pëlcas lufta përsëri në mes të Kosovës edhe Serbisë. Kjo është më rëndësishme. Në fundit, po e përfundoj përgjigjen, për pyetjen e parë, telefonata e Blinken, sekretarit të shtetit, është vetëm një signal që i dërgohet serbëve, shqiptarëve në Ballkan, që Shtetet e Bashkuara të Amerikës në nivelin më të lartë janë duke u angazhu rreth
rrëmbylljes të kësaj marrëveshje. E dishmëra bën përshtypje që në fjalën tuaj ju thoni që nuk është se është e nevojshme që Serbia ta njohë Kosovën se Kosova do bëhet pjesë e organizatave të rëndësishme. Atëherë kur nuk është kaq e nevojshme, pse ja kërkon Blinken, qoftë Vučić, qoftë Kurti këtë gjë? Edhe nuk është vetëm Blinken, por shumë figura të rëndësishme ndërkombëtare ja kërkojnë. Shikoni, çështja e marrëveshjes Kosovë-Serbia është sikur puna e martesës. Nuk është e nevojshme njeriu të martohet dhe ta marrë vjerrën ta mbajë në shtëpi. Tani me rëndësi është martesa. Martesa jonë është që Serbia njohë në mënyrë të heshtur pranimin e Kosovës në Organizatën e Kombeve të Bashkuara, në Parlamentin Evropian, në Interpolin e policisë e tjera. Tani kërkesat janë maksimale. Nga bashkësia ndërkombëtare kore ka kërkesa maksimale. Por, mos mendoni ju që do të dali qoftë 50% nga që Albin Kurti genjen shqiptar të Kosovës. Marrëveshja do jetë e dhimbshme. Për shembull, Albin Kurti nuk ka guxim shqiptar, njerëzor dhe politik, ta thotë të vërtetën që bashkësia ndërkombëtare është duke kërkuar dy gjëra të papranueshme për Kosovën. Një, autonomi për serbët e veriut. Dhe dy, asociacionin një etnik të komunave serbe. Këtë nuk po e guxon me thonë Albin Kurti. Edhe kur ne në studio para 2-3 javësh thoshim disa analistë të pakt që ka arë një draft propozim nga ona e Francës dhe Gjermanisë, dhe arrova të them që telefonata e Blinkenit është vetëm përkraje absolute e këti draft propozimi nga Franca dhe Gjermania, dhe kur ne thoshin një gjë të tillë, Albin Kurti talloi me neve dhe thoshte se këto janë llafe kot. Për shembull, une kisha pa një draft propozim dhe thosha se në një hotel të Prishtinës në katin e 8, por nuk mund thosha detajet ma shumë, disa ignorant që quen analiz në për studio televizive, e që analiza atyre nuk kalon për te i faqev të Facebookut, thoshin pa edhe nga të regoti në cilin hotel, do me thonë gjona që mu me i rritojnë atë shumë, sa që pastaj detyrohem me kalu ose në humor, ose me full pornografi. Sepse, kur ti në një studio televizive ke njerëz serios, për ti fyja ta, si pas mendimit tem absolut, e kjo ndodhë në përëndim, atër i thuni njeri më falë, po me ty me full edhe për pornografi. Vjen tërë, po doli e vërtet, sepse, unë isha me i kolegë gazetar, një diplomat gjerman, na e tregoj neve këtë draft propozimin, i cili i kishte arë në zyra Albin Kurti. Kur kë mohon të një gjallë të atil, sot ka dole dhe thot po ashtë e vërtet që ka arë. E kuptoj, mirë, do të kërkojnë ndjes Zeka duke që se kam një lajmë të fundit, po do këthejmë për pak qaste të këti për të avijuar bisedën. Vetëm të ndaj detajet nga lajmë i fundit dhe regje do në ndimoj pak edhe me... Okej. Për t'ju rikthyer bisedës me Zekën. Zeka, duke lënë më njan telefonatën e Kurtit me Blinken dhe gjithashtu edhe atë të Vučić, dua të flasim pak për fjalimin e rëndësishëm që kryeministri Edi Rama pritet të mbajë ditën e sotme në orën 15:30 minuta. Një fjalim që do keni mundësinë të gjithë të ndiqni në ekranin e Euronews në Strasburg në lidhje me anulimin e dhe gjithashtu rezolutën kundër Dick Martit. Sa e ndihmon Rama ndërkombëtarisht Kosovën, po edhe Shqipërinë dhe të drejtat e njerëzit, duke ngritur zërin për një çështje të tillë? Sparim lejon vetëm të komentoj pak lajmin tragjik për fatin e të kombit shqiptar. Vrasjet në Shqipëri nuk janë molime. Do ishte lajmë ekskluziv në qoftë se do të raporton të Euronews. Njësot kemi kalu pas një vrasje. Dhe është bërë të merë. Kjo me siguri që vjen si rezultati një varfrije tjash zakonshme, sociale, një mbytjes shpresës njerëzve tonë Shqipëria në Kosovë që vetëm në zgjidhje po e gjejmë ikjen nga vendi ynë. Tani për të kalu të përgjigja e pytjes, shikoni,
Un jam kritikues i madh i politikës të brendshme të kryeministrit aktual të Shqipërisë. Për në anën tjetër, me 1 milion fakte mund të ilustroj të vërtetën se Edi Rama po e përfaqëson kombin shqiptar në politikën e jashtme në mënyrën më dinjitoze. Ne kemi 20 muaj, po sot që nuk ka ministri të punëve të jashtme. Ne kemi një presidente e cila vetëm vjell të zeza kundër Tiranës, kundër ushtarëve të ushtrisë qlirimtare të Kosovës, kundër krerëve të cilët janë të akuzuar atje. Ne kemi një kryeminist Kosovës, i cili prej që ka ardhë në pushtet, nuk e tha një laft të vetëm për kryetarin e grupit parlamentar të partisë tij, shefin e grupit parlamentar Recep Selimin, i cili është arrestuar dhe pëmbahet padrejtisht prapa grilave në Hall. Imagjinoni se deri ku shkon budallalleku politik i figurave qendrore të politikës të Kosovës, ku kryeministri ynë nuk në mbrojtje edhe të shefit grupit parlamentar të lëvizjesve të vendosjes. Tani, ne e dim të gjithë si gazetar, si politikan, si intelektual, Dick Marty, kështë e bërë një raport me të gjitha materialet që ju serviren nga ambasadori serb në Zvicër. Okay. Ne tani e dim që është një fakt i pa diskutushëm që kjo rezolut u sponsorizua nga Rusë dhe nga Serbet. Kështu që qëndrimi i Edi Ramës për mu, edhe fjalimi i tij në organizatën e Kombeve të Bashkuara, edhe Sendin Evropian, është një qëndrim dinjitoz i një politikani të mirë. Se dua të përshëndes edhe zotin Xhavit Halit, i cili na dëgjon në këto momente, ish në kryetari i Kuvendit të Kosovës, një herë ish pjesëtar i ushtrisë qendrore të Kosovës. Faleminderit zoti Haliti. Një fjalim i rëndësishëm që pritet të mbajë Rama ky në Këshillin e Europës. Megjithatë, më tregoni pak për rëndësinë që mund të ketë ndërkombëtarisht kur flet për një rezolutë kundër Dick Martit edhe për diçka që prek në mënyrë të drejtpërdrejtë Kosovën. Tani, kjo çështje është hapur ka kohë në parlamentin e Shqipërisë dhe është mirë që është hapur si problem. Mendoj që unë e kam deklaruar edhe ditën që është miratuar rezoluta politikisht para medjave dhe ka transmituar dhe Top Channel atëhere që rezoluta është një akt të cilin e kanë përgatitur rusët së bashku me sërbët, por si të qoftë e kaluar atëhere. Tani, përpjekja një bazën e fakteve, jo për bërë propagandë që ka bërë Shqipëria, këtë rast kuvendi Shqipërisë, ka qenë shumë do me thënë, se sepse edhe unë jam i bindur në 100% që kur UÇK-ja s'ka pasë dhe s'ka bërë transplant organeve dhe s'ka bërë shitje organeve si që jemi akuzuar, por ajo rezolutë atëherë, ta vite u bënë tash, ka kaluar. Rezoluta e sotme, ose propozimi i sotëm është për të heqë një njëllë të zezë, do të thoja, e cila ka qene drejtuar kundër Shqipërisë dhe kundër Kosovës, sepse gjithmonë është propaganduar që me lejen e shtetit Shqiptar, për transplant organës, është përmene e shpia famshme e verdhë, ku ta dionë. E drejta për të propozuar rezolut në Këshillin e Evropës është natyrisht që është e mundshme nga Shqipëria, sepse është antare Këshillit e Evropës, por procedura për të miratuar ose jo është e gjatë dhe ekziston mundësia që të mos futet fare në shqyrtim, sepse si pas atyre i ka kaluar edhe koha. Por me gjithatë, fjale asot me kryeministit të Shqipërisë, zotit Rama në Këshillin e Evropës, është mjaft domethënëse sepse Shqipëria po tregon gatishmëri
për dalim ka atëherë kur është një ratu më të madhe, për të përball me një akuz e cila drejtohet edhe kundër një akuz që kryesisht është bërë që ka ndodhur në territorin e Shqipërisë. E ka një zë të fuqishëm Kosova vetë përveç Ramës nga Shqipëria për të ngritur zërin për këtë çështje? Skuptova se isha E ka Kosova një zë konkret të fuqishëm që mund të flasë për këtë çështje veç Ramës edhe Shqipërisë? Po tani zëri i fuqishëm i Kosovës në këtë rast është disi jo i plotësum, sepse Kosova nuk është antare, akoma antare Këshillit të Evropës, Kosova nuk është akoma antare organizatës e Kombeve të Bashkuara, për dallim nga këto ky vetëveqar, sepse kam drejtu dhe bashkë me zonjen Leskaj, kemi arrit që ta avancojmë të drejtën e delegacionit të Kosovës në Këshillin e Evropës, dje për herë të parë delegacioni i Kosovës pas bërjes së kërkesës për të antasuar në Këshillin e Evropës e ka marrë fjalën në Këshillin e Evropës, por prap duke zbatuar rezolutën 1244. Pra, Këshilli i Evropës e ka për asysh dhe gjithë shka jep të drejt Kosovës është në zbatuari të rezolutës 1244. Prandaj, nina duhet një proces edhe shumë më i gjatë për ta pas fuqin pare ka Shqipëria në institucionën ndërkombëtare si që është edhe Këshilli i Evropës dhe Parlamenti Evropian edhe organizata e Kombeve të Bashkuara edhe UNESCO edhe Interpoli edhe gjitha organizata cilat përbëjnë bashkësinë ndërkombëtare të shteteve. Zoti Rama, po besoj, nështa shumë herë e ka bërë edhe në dëmë të ti, personal. Që ka nga të zërën për të tilë situatë, di, po? Në një përkëtik në aspektin ndërkombëtar, kur i ka ngritë çështjet, te për të rëndësishme dhe te për sensitive që kanë bëjnë me Kosovën në këtë rast, edhe me raportin e Dick Martin. Ja, se duhet pjesë, e kuptova. Është madhë për neve që kryeministri i Shqipërisë sot me folë në Këshillin e Evropës për çështjet me të cilat po përballet Kosova dhe po përballen drejtuesit dhe ushtrisë shqiptare të Kosovës. Pas diçka më tepër se 30 minuta në fakt do fillet mbaj fjalën e ti, Rama. Zeka, sa ka bërë politika në Kosovë në krahasim me politikën në Shqipëri ndërkombëtarisht për Kosovë. Nuk i referohem vetëm raportit rezolutës kundër Dick Martit, por gjithashtu edhe të gjithë situatës që është duke ndodhur në Hagë, pati një vizitë të rëndësishme të organizuar nga ish presidenti Pacolli edhe figurat të rëndësishme ish president shqiptar, por edhe zoti Pandeli Majko që u thuan drejt Hagës, pra ka pasur disa zhvillime. Ndërkombëtarisht do ta vlerësoje ti politikën e Kosovës dhe politikën shqiptare në këtë drejtim, gjithmonë për Kosovën? Para të shkoj të kontrollojmë zotin. Ja, Zeka fillimisht, po. Politika ka qenë ish president të Shqipërisë. Ja, ju lutem, zoti Aliti, ta dëgjojmë fillimisht Zekën, pastaj bashk, po. Mendoj vizitat Javit Aliti gjatë luftës e por është nder i madh për neve edhe për ata që kanë bërë vizitën në Hagë për të vizituar udhëhecit e ushtrisë shqiptare të Kosovës, për të biseduar me ta, për të trajtuar çështjet që kanë bënë me... Duket që Xhaviti sa është duke ditë që jemi dy vetë studio. Ja, ja, zoti Aliti, ju lutem, ta japi mendimin e ti edhe zoti Zeka, dhe pastaj, po se nuk dëgjon, jo se po e bën qëllimisht, nuk e besoj këtë gjë. Zoti Aliti, ta marr dhe opinionin e zotit Zeka, fillimisht dhe pastaj për sëri bashkë, po ja, ta përfundoj fjallën Zeka, me qënëse e nisi, po, Milaim, po. E po e të themi lajë ma i ndalonë, sepse Javit Aliti ka pos një nickname të luftës Zeka. Dytë kemi qenë Zeka,
dhe ka qenë figura më qendrore e luftës më i heshtur, por nga që ka jetu shumë vite në Shqipëri, tash e ka morë pak smundjen me dhonë përgjigje gjata, pak shaka. Por dëshiroj të themi shkurt në telegrafike, pyetja juaj që i drejtut zotit Haliti, se a ka Edi Rama mbështetje në Këshillin e Evropës, sot për fjalimin e ti, më duket se për shkak të Skype-it nuk e dëgjoj mirë zotit Haliti pyetja, por zoti Rama ka mbështetje shumë nga përfaqësuesit vendeve të ndryshme nga Skandinavia, nga Gjermania, do thot, fjala e tij do të mbështetet sot fuqishëm. Dhe po përgjigjem shumë shkurt, Albin Kurti dhe Vjosa Osmani në drejtim të kësaj dhe në drejtim të ndryshme për njerëzit e arrestuar në Hagë, kanë bërë zero punë, për kundrazi. Ata e kanë sulmu edhe fërimin më brillant që ka bërë Edi Rama në Organizatën e Kombëve të Bashkuara, ku foli edhe për gjykatën speciale, edhe për ish presidentin. Duke e sulmuar Edi Ramën, de facto, e presidentin e vendit Vjosa Osmani po shfryhet kundër krerëve të ushtrisë qlirimtare të Kosovës në Hagë. Ndërsa kryeministri nuk ka guximin me përmend, pa qoftë edhe shefin e grupit të qytetar, zotin Recep Selimi, i cili pashtu ka qenë njëri nga figurat qendrore të luftës të ushtrisë qlirimtare të Kosovës. Okej, po, zotë Aliti. Po tani, ju thatë çfarë mbështetje do të ketë kryeministri. Në fjalimin në Këshillin e Evropës, unë nuk e besoj që do të ketë ndonjë mbështetje, sepse nuk ka votim për fjalimin e zotit Rama në Këshillin e Evropës. Ati do të thotë fjalën e vetë dhe do t'ju përgjigjet pyetjeve që ja bëjnë deputetët të cilët janë në sallë. E ka një hapsin kohore, nuk e di sa minutë që ndoshta e kanë rezervu, por kështu është procedura për kryeministrat të cilët ftohen për të referu për një çështje në Këshillin e Evropës. E marrë kalimin, i bëhen pyetjet, ju përgjigjet pyetjeve dhe e falenderoj. Normalisht që Duart Rokitje do të ketë, sepse ata nuk e kanë kulturën nga njëherë që e kemi ne që mos me respektu fjallën e tjetër. Por proceduralisht, rezoluta, po du me folë si funksionon Këshilli i Evropës, që du me po propaganda, kujt as prodikujt. Rezoluta, në qovë se dërzohet, i dërzohet sekretarisë Këshillit e Evropës, pastaj ka disa procedura. Kalon në byron e asamblejës, kalon në përkomisionet përkatëse në cilët shqyrtohet dhe përfundimisht në Komisionin për Politikë e Demokraci, nëse e kalon byroja për të shqyrtu, votohet edhe njëherë ose në Komisionin për Drejtat e Njeriu. Nuk e kam parasysh si rezolutë ku shqyrtohet dhe pastaj mund të futet në votim. Unë jam skeptik, nuk ma mërmenja, sepse asë është zotit Dik Martje dhe nuk e di si është, a mund të votohet sot për një qështë. Do të ketë një fjalim, 60 minuta do tjetë fjalimi dhe kjo është koha që ka Kryeministri Rama, që njësë që prej orës 15-30 minuta, pastaj se si do të vijoj me të për të parë. Jo, a i do të vijoj me përgjigjet që ja bëjnë deputet prezent Këshillin e Evropës. Kjo është ajo që do të ndodhë sot. Dhe pastaj procedurat, se mledhja është me Këshillit e Evropës, mbahet tani 6 muaj mrapa. Mas 6 muajve do të mbahet mledhja. Mledhja tjetër, edhe në qovë se brenda këtij 6 muajor, i kalon procedurat, propozimi ose kërkesa për rezoluta, atëherë mund të diskutohet, mund të votohet, ose mund të mos votohet. Dua t'ju falenderoj shumë, zoti Haliti, për kohën edhe bisedën. Faleminderit që ishit pjesë e programit. Zeka, do të të bëj edhe një pyetje të fundit për para se të të
Falenderoj, që sigurisht lidhet me atë që ka presim sot. Më bëri shumë përshtypje kur thatë që presidentja aktuale e Kosovës nuk është se po jep një mbështetje fort pozitive, pavarësisht se ti përdore fjalë të tjera. Pse ke dalë në këtë konkluzion dhe në këtë vendim? Në këtë mendim më saktë. Sepse vetëm Enver Hoxha i ka zhduk fotografitë e kundërshtarëve të tij politike dhe Titoja dhe Alerini, dhe kjo për shembull po i zhduk gjitha fotografitë e kryeministrit të Shqipërisë Edi Ramës nëpër takime ndërkombëtare, qoftë në Athinë, qoftë në Prag, dhe e ka një urrejtje patologjike ndaj Tiranës për shkak të kaluarës saj politike, nga që familjarët e presidentes Vjosa Osmani, duke përfshirë këtu edhe vjerrin e saj, më thonë babajnë e burrit, kanë qenë antar të partisë SPS, partisë Miloševićit, vitet 90-ta, dhe më thonë babaj i burrit ka qenë nën kryetari SPS-it për komunën e Gjilanit. Shu që kjo ka një urrejtje patologjike, e dashur ne në Kosovë, elita politike dhe intelektuale e Kosovës ndahet në dy grupe. Një grup i vockel që integrimet e kombit shqiptar i shohin përmes autostradës të Beogradit, dhe grupi i madh që ne i shohim të gjitha integrimet e kombit ton përmes Tiranës. Ne përshëndesim çdo përfaqësues Shqipërisë, qoftë Sali Berishën, qoftë Ilir Metën, qoftë Edi Ramën, kushdo që flet një laf të mirë për Kosovën dhe për gjendjen në cilën ne jemi, ne duhet ta duartërkasim. Kjo po e ban të kundërtën. Kjo erdhi, nuk ka ndodhur në historinë politike të një vendi që të vijë presidentja në parlamentin e Shqipërisë, erdhi dhe e shall qeverinë e Edi Ramës. Nuk ka ndodhur në histori politike të një vendi që duke qenë postin e kryeministrit Albin Kurti, erdhi dhe bëri fushat politike gjatë zgjedhjeve të fundit në Tiranë. Mirë, se e kemi diskutuar edhe fakteve, atë përçarjen, krisjen e Ramës pas përfshirjes në zgjedhjet e vetëvendosjes në Shqipëri. Po, për ta mbyllur me një fjali shkurt, lutem. Me një fjali i fare fundit, ka mundësi që ai zvoglimi luftit që e ka bërë presidentja jonë, është duke i dhënë presion psikologjik edhe krejt presionin, po e shpraz kundër qeverisë shqiptare në Tiranë. Falenderoj shumë. Jo, të falenderoj shumë Zeka dhe mbi të gjitha të falenderoj edhe për durimin që patë se ti s'para e ke zakon të presësh kur të tjerë të flasin gjatë dhe më në fund e gjitha një person që ti e lejove të fliste nga fillimi në fund. Faleminderit. Faleminderit, përshëndes.